Ju çfarë pune bënit në atë kohë? Në, sepse folëm për të gjitha këto, po nuk sqarua momentin ku punonit ju. Un fillimisht kur u ktheva nga Praga, u emrova inxhinier zëri një vit. Inxhinier zëri. Pastaj u vëra kry inxhinier pas një viti. Mi po kry inxhinier në kinostudio atëherë ishte nuk ishte teknik thjesht, do të drejtoja një prodhim artistik, jo ishin të gjithë i varëshin. Pastaj plus kësaj pat edhe fatin e madh që unë ndryshova drejtimin, që dy vjet ne nuk ishim drejtor. Se drejtori i kinostudios 56 nuk pushua nga puna, u përjashtua nga partia. Edhe 2 vjet unë 56-ën. Ha? Kush që cili që drejtor 56-ën? Nëse u përjashtua nga partia. U përjashtua nga partia. Edhe unë isha më i shkolluar, i pari me shkollë të lartë që kam qenë në kinematografinë shqiptare. Unë drejtoja 2 vjet kinostudion edhe këshillin artistik. S'kishe, se s'kishe tjeri, nën drejtori me zi dinde që shkruante, nuk isha 5 klas fillore, po ishe militant. Jo? Kështu që unë ju futa krijimtaris, praktikisht. Edhe pasioni im, se unë nuk të fola për atë peripecite i studimeve të mija se eshte, nuk e din që ose e keni parat filmin indian, Vagabondi, që thot aji pantallonat nga këndonat këngën, pantallonat nga Rusia, këpucët nga Japonia, kapele dhe thjeshtë rushë edhe zëmër nga India. Edhe unë kështu i kam për studimet. Nga shkolla tregtare, gjimnaz dhe Gjirokastër, teknikën e Tiranës, kur vajta në Prag, u regjistrova për marrëdhënie ndërkombëtare. Kisha prirje për shkencat politike juridike, edhe për shkrimet kisha qef. Po kjo është një histori tjetër që pse u shkëputa, nuk mos të hakon që ta flasë për këtë dëmëtën. Se pse u shkëputa? U shkëputa sepse unë i pasionuar pas gjuhëve të huaja, u regjistrova dhe në paralelisht në fakultetin e gjuhës angleze. Më falë, gjuhës ruse. Ne këtu gjuhë ruse s'kishim bërë, kishim bërë një kurs thjesht sa për të komunikuar dhe konsideroheshim elita e njerëzve të këdini një rusisht. Jo? Mirë po atje patha një befasit që është dhe qesharake. Sa u futa në klasë, vajta për një 2-3 minuta me vones, ngrijeti gjithë sala në këmbë dhe thërre, ishin të gjitha femera. Edhe, mirë po ato qeket, gjunë ruse e kanë gjunë e tyre, në shkollën e mesme e këshin bërë me baza, unë kisha 10-5 lafe, sa për të thënë që, jo. Edhe u ofendova rëndë. Mirë po filluan të më vinin në loj, jo. U fut në loj dhe profesoresha që i binte nga Leningradi, një ruse, eren mosh dhe ajo. Edhe më në fund e pa që unë isha tapë nga rusishtja dhe thot diktat, do me thënë diktim. Do me thënë ajo të flisë, të shkronim ne dhe të korrigjoheshim dhe flashtu pastaj. Edhe pastaj i shkeli syrin një bankën e parë, se u futa ajo në loj. Edhe basi bëm diktimi, thot ndëroni fletoret. Edhe fletoria ime i dha asaj qekës që kisha pranë. Aty filloj ju këthuje sala në stradë për gafet e mija të rusishtë. U ofendova rënd. Më falë, kisha edhe atë privilegjin që isha midis femrave, se mashkull isha dëgjon, por ama u ofendova aq rënd sa që unë u largova nga ajo dhe e shfrytëzoi këtë një shoku im që i shkonte mirë në fakultet, kishte vajtur më përpara, shok edhe i fëminisë dhe i luftës. Edhe më tërhoqi në teknik, edhe mbarova. A ike i le atë fakultetin? E le ike nga ata? E lash atë. Po ama kisha një përvojë për diplomacinë. Pse? Do me thënë, bullizmi që ankohen tani ka ekzistuar që atere, se i thonë bullizm tani fëmijët, edhe atere të bullizonin. Po, edhe kisha, do me thënë që se ku e lash më betim. Më falë, sa të ndërpreva unë, pa im. Ike nga shkollë, vajte në shkollë tjetër. Vajte në shkollë tjetër, po kisha një përvoj, thash në këtë, se kisha patur atë dëshirën për diplomasi, për marrëdhënie ndërkombëtare. Pse? Kam një peripeci tjetër në studimit për Prag. Jam i vetmi student që kam shkuar në Çekoslovaki pa bursë. Atëherë. Pse? Unë isha nga njerëz nga studentët më të mirë shkollës së teknike. Unë Emin Mislu Xhabi Sallat ku ishin më të mirët në klasë. Ne po më ndiqte kjo biografia e babait. Edhe atëherë vajtën shumë kuadër që u përgatitën jashtë shtetit. Mua nuk më doli bursë. Edhe më transferuan në Delvin në punimet ushtarake në Delvin. Jo. Unë vajta në komiteti qëndror, se ai komiteti qëndror i jepte atëre të drejtat e studimeve. Tek një në drejtor ishte ekstremist, ai edhe ai vetë hëngri më vonë, më dënua më vonë. Më tha, po ne kemi nevojë tha për kuadrat, ta kush do na i drejtoj këto sektor, tha, ishte ballista tha. Thash, po unë do mbetem pa shkollë, thash, nuk më ashtu. Më në vonë dëgjoj që
Dritori i kuadrit i Komitetit Qendror ishte një njeri me gjithmend Nobel. Ishte Teodor Heba nga Durrësi, antar i Komitetit Qendror dhe dritori i kuadrit. Më than që është njeri i logjikshëm. Edhe kërkoi të takoj Teodor Hebën. Vetë Teodor Heba i them, "Kshu kshu e kam thënë. Ke qenë partizan apo? Po në shkolla, si ke vënë ashtu tha. I thash, "Unë kam qenë nga më të mirët të klasës. Tre veta kemi qenë më të mirët nga ti." Edhe se kanë dhënë bursë ty tha, "Jo," i thash. Po pse tha? Po jam i biri i Tahir Hoxhës unë i thash. Po vëllan filan tha, Lufter Hoxhën, da që ke tha, vëlla e kam unë thash. A i vëlla i imi madh, ishte komisar batalion edhe u plagos në Gjoks, gjatë luftës edhe imbeti gjak në Mushkri. Edhe mbas luftës, mori gradën major, pasaj u e caktuan të ngarkuar me punë në Rumani. Pasaj ja transferuan këtë shërbimin në Qekoslovakisë sekretar të partë të ambasadës. Unë i thashe, shiko, unë nuk dua bursi, thashe. Unë dua të mibni të drejtën, të shkoj ati, thashe, edhe do shtoj edhe një lukë të ke vëllaj i imi, thashe. Ja. Që në mësë hargjoj një bursi, që mund të marrë një tjetër. Shumë drejtë ke, tha. Nuk më dëgjoj më, ullu aty, tha, mori telefonin, merë zvëndës ministrin e punëve të brëndshme, i tha, do vijë ati, tha, do vijë një pasaportën. E la, a i më njifte zvëndës ministrin e brëndshme, kështë qenë bërë partizan me mua në këtë. Më në fund mori këtë drejtorin e valutës. I tha, pasi të marr pasaportën, duhet të jepni dollar sepse atëherë do udhtoje me dollar. Etjera me radhë. Mori ministrin e jashtme, i e pyeti, është transferuar filani Lufter Hoxha, i tha në Çekoslovaki, po i thanë ata. Atëherë i tha, jepni vizën për të ikur në Çekoslovaki. Dhe un kam vajtur praktikisht në Çekoslovaki pa bursë. Më tha, kur në kjo se do të transferohet vëlla i yt, do marrësh mua në telefon personalisht të ta kurdojmë bursë. Edhe kështu ndodhi, pas një viti ajo u transferua dhe mua më dhanë bursë. Po Teodor Heba ka qenë një njerëz i shkëlqyer. Një pyetje kam. Ha? Një pyetje kam. Ke bërë gjithë këto libra, ke punuar gjithë jetën me filma. Pse nuk bëre mas 90-s një film për vete, për jetën tënde? Jo. Unë për vete nuk kam bërë, po është bërë një film. Unë këtu kam një libër, ne u shkolluam në Prag, dijon? Kam bërë një libër, ne u shkolluam në Prag. Mbështetur në atë libër, Angelina Xhara ka bërë një skenar edhe është xhiruar në film. E kam unë këtu filmin në atë. Është bërë një film? E kam filmin. Për këtë librin? Është bërë një... Jo, për Pragën, jo, për gjithë jetën tënde. Ti ke një jetë për film? Jo, të gjithë, më tepër është përqendruar në këtë vëmëtarin nga Praga dhe në kinostudio, pa të kaluarën time, nuk është folur për të kaluarën. Është këj film, po do një mërëni, që të ashtu të japun, të ashtu se e kam në këtë në flesh. Filmi që është pritur mirë, është faqur vetëm në arkivën e filmit, është faqur edhe në Kosovë, në Gjakovë. Po dëshira për të shkruar libra, kur nisi? Po, tashi, unë... Se ke shkruar që nga Greta Garbo, vajza që u kthye në legjend, e deri te... Oh, kjo që ka e bukur, 1985-2005. Po. Dhe ti ke këtu gjithë kinematografinë shqiptare. Kjo është shumë e bukur. Aty ka një historik, pastaj ka edhe biografitë e regjizorëve, i ka të gjitha shqiptarë. Biografitë e gjithë regjizorëve. Po, i ka. Kështu biografi sipas partisë apo jo artistike? Si? Biografi artistike apo me? Po, gjithsisht, edhe ku lindi edhe ashtu e ka. Domethënë janë këtu se kanë bërë këtë enciklopedinë. Kjo është enciklopedia e kinematografisë shqiptare. Është shumë e bukur. Shumë e bukur. Edhe kjo enciklopedi ka një histori. E mora unë edhe shkova në New York. Më dëgjoni? Kur hapen dyert e jetës, Ricard Ljarja, ja për shembull, si është organizuar kjo? Ka përmbajtjen e të dhënat. Gjithë emrat, gjithë emrat që luajnë Ricard Ljarja, kur ndahesh nga shokët, është dhe anglisht. Është kjo, po janë kujtime. Mbroj dashurinë time kino studion. Ah, ti e mbron dashurinë tënde, po sa ke mbrojtur dot. Tani s'diet. Po se mbrojta dot. Kjo enciklopedia është shqip, vetë kuptohet, se janë 700. Po enciklopedia, kjo thot e kinematografisë, po në kinematografi janë dhe shkrimtarët që kanë bërë skenar, janë dhe kompozitorët, aktorët po e po, dhe me thënë këto janë të gjithë këta, është dhe biografi e kompozitorëve, dhe janë me radhë, dhe me thënë. Edhe unë vajta me këte në New York, mora një kopje dhe shkova në institutin në studimeve të kinematografisë dhe jadash e një fja të drejtorin se kishe takuar në një kongres ndërkombëtar, i thash, urdhëro. E pa, tha, kush e ka bërë këtë, tha? I thash, unë, në asnjë mënyrë, tha, nuk mund të bëhet enciklopedia, tha, nga një njeri, tha. Për çdo gërm të alfabetit, tha, punon një redaksi e tërë, tha, se kërkohet informacion i plot. I thash, këtë e kam bërë unë, zotri.
Po tha, atere keni patur në cekibredit të tjera, tha, dhe ti ke shtuar, jo, i ta shesh në para dhe hapa, fillon me agolli dritiro. Këtu i ta që ku ka lindu, ka bërë shkollën fillore, qa romanesh ka bërë, kush janë bërë filma, e tjera mirat, i tesh. U habit dhe tha, zotri, tha, do t'i kesh marrë, ti tha, 150.000 dolar për liber, tha. Unë i thash, i nderuar zotri, unë kam dhe 1.500 dolar borç shtëpis botuës, e i thash, jo, më i s'kam marrë, zjo, i thash. Kjo është kujtime, mbroj dashurin time, jam nisur nga një emision i televizionit, që u revoltova, është si pak a shumë si ajo, kam heshtur 70 vjetë, po kjo është për kinematografin. U revoltova, ishte një debat në studio me Blendi Feziun. Kishin marrë njërës jo kompetent, që se njifni një kinematografin, njëri ishte ka e emër se është pedagog në Akademinë e Arteve, po ka bërë vetëm një film dokumentar. Është një që është speaker i televizionit publik, që atje ka qenë në mbërbavi, s'ka qenë s'ishtë marrë me krijimtarinë artistike. Aji, se ka... S'ka që mos përmande me emra, sa janë. Edhe, po e njëronin gjdo një që është bërë me kinografin shqiptare. Të them drejtën, në revoltova. Edhe ashtu e kam shkodur. Debat, që kam bërë këtu. Nuk mund të i mosh vlera traditat. Traditat i ruan çdo popull, sepse nuk bëhet shtëpia pa themeli. Një brez ndërton themelit, tjetëri. A është e vërtet që ka patur politizim? Sigurisht, në çdo sistem diktatorial ka politik. Në veçanti filmi dokumentar, në filmin artistik më pak. Por ama kam dëgjuar i thash në emision televizive, një djalë të ri që shkruante në Facebook, thoshte që mua nuk më intereson që në sfondin e filmit artistik është rrof Partia e Punës apo rrof Shoku Enver Hoxha. Mua intereson psikologjia shqiptare, më intereson humori shqiptar, më intereson skenografia shqiptare, më intereson gjithë opinioni shqiptar. Kjo ka ndërrësi. Sa janë arritur këto, është tjetër një problem. Ke ndonjë film që e ke për zemër më shumë? Një film që të pëlqen më shumë? Po, ka shumë filma që kam për zemër. Dimri i fundit, për shembull, është çfarë ka të keqe, Dimri i fundit. Ajo është një ngjarje reale. Dimri i fundit? Po, pa ka shumë gratë e fshatit tim e këti që i thonë që ka vdekur. Pa mërësi se a ishe ekstremist vetë, ka përbajti derin Komitetit Qendror, ka qenë kryetari i Komitetit Kulturës dhe Arteve. Po, ajo është një novelë, të mëmë për të mbrojtur një spital partizan, këtu ishte e puna. Shikosë që më kanë dodo me këtë film konkretisht, më kanë thiru në Venecia, në Universitetin e Venecijës, për të mbajtu një leksion për kinografin shqiptare. E kishin si punë diplomi studentat. Edhe vajta atje, fola, atje pati dy gjëra. E para një në kur fola, ishte ajo tendenca për censurën. Por nuk më markë, po më marrë u qfaq filmi Dimri i fundit. Dimri i fundit u qfaq pa përkëthim. S'kishin mundësi atjere. Një heshe absolute, ishi studenta dhe profesor, jatë gjithë që nga fillimi dhe rinë fund, me gjithë e pa përkëthim. Në fund, kur unë ngritën, filluan studentet të vërshelonin muzikën e filmit Dimri i fundit. Shumë e bukur është, vërtet. E mani më muzikën jo? E vërshëllenit dhe? Po, e, digjon. Ose një tjetër, që ne e mohojmë vetë atë që ne kanë lesuar të huaj. Kam prap atë një shkrim në këtë mduket, këtu, që ne e mohojmë kinografinë. Në të gjitha festivalit që ka patur mundësi të depërton të filmi shqiptar, është nderuar me çmimi. Në veçanti, në festivalin e kësaj të italistë, që ishe për fëmi. Kemi parasysh që festivali i filmi për fëmi në Jarova të emrin e festivalit, ishe i përbërë nga 1.000 fëmi. A, dhe më fëmi? Po, jo vetë fëmi. Edhe është faqur në vitin 85, kur filmi debatik është bërë në 61-shin, edhe është ngritur sala në këmë duke duhet tërkuar të fëmijit, edhe i dhanë qmim, film i gjiruan, ose pa të marrë një fakt tjetër. U qfaqen disa filmet të Dimitra Nagnosit, këti Kujtim Qashkut dhe këti Vladimir Priftit në Fransë, një jave filmi shqiptar. Shtypi frances shkruante, shtypi frances, jo ne, jo, shkruante. Me regjizor të tilë, Shqipëria mund të dalë bara hapur në arenën e kinematografisë botërore. Tekstualisht, fraze e tyre, shkruajtur në gazetë. Ke ndonjë regjizor që e ke më shumë qef së tjera? Dimitra Nagnosi nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Kam bërë një shkrim të gjatë, a i dhe Gjanua.
Edhe Gjanfizi Keku. Gjanfizi Keku është unike në fushën e saj. Kam bërë një shkrim të gjatë e kam aty, këtu nuk e di në cilin. Nuk janë nderuar këta njerëz siç duhet. Se shikoni, ngatrojmë të nderimin me titull. Jo, me titull. Tregimi është nderim, të tregosh për ta. Kam bërë një shkrim të gjatë për Gjanfizi Keku kur vdiq me titull. Gjanfizi Keku, regjizorja e cilëtësisë fëminore. Ku ishte suksesi? Na shoqëroi fëmirin e pabesueshme që tani për fëmijët tan nuk ka gjë. Ku ishte suksesi Gjanfizi Kekos? Ajo i trajtonte fëmijën si nën, edhe ata i hapeshin sikur bisedonin me nënën e tyre. Edhe u bë e para artiste e popullit, në kinematografin shqiptare, që është dhe një fenomen që është dhe në dorë gruas, se ka patur disa regjizore shqiptare. Por Dmitra Anagnosti ama është Dmitra Anagnosti është i padiskutueshëm. I padiskutueshëm. Kam bërë një shkrim tjetër unë. Poeti i ekranit shqiptar. Ai është edhe është ka dhe një taban të shëndosh kombëtar përveç të tjerëve. Ai nuk e ai nuk ka jetuar shumë në fshatin e tij të lindjes në Por ama e një psikologjinë e atë asaj krajine sikur të ishte sot. Edhe për këtë pse bëra unë? Sepse një gazetare që duke të zhvajtë zgjuar. Ka, që i lëmë emrat. Kur bëri nuk do të flas emrat. Kur bëri atë filmin Gjoleka Birri Abazi, kishte bërë kritik. Por do se nga një duken të tregojnë modernet, jo. Edhe më thotë Dimitri Mo kështu kështu më kritikuar. Edhe unë qira atë natë, u ngrita natën kam shkruar të shkrimin poet i ekranit. E kam bërë analizë të gjithë veprave të tij, të Dimitrit Anagnostit, jo. Këta kanë qenë unik. Unë lexova një libër të Anagnostit dhe më duk si film në fakt. Një libër shumë i bukur. Ja Anagnosti, Anagnosti është i madh. Tash si nga aktorët, kush të ka pëlqyer më shumë nga aktorët? Kë ke pas më pëlqyer? Aktor ka shumë. Shumë. Unë kam shkruar për aktorët, bile edhe në gjitha kur të bisedimit publike ose se kam shumë intervista televizive, unë them që aktorëve tan nuk kanë patur mundësi të arranë të dalën në arenën botërore, se duhet të ulen në gjunj shumë aktorë të huaj që sot ajo propaganda i ka ngritur në Jo propaganda, mundësia duhet të thënë, mundësia i ngritë ata. Ne ishim jo anglisht folës, dhe propaganda e producentit, se producenti me atë fiton. Po patjetër, publiciteti është normal. Më kujtohet filmi Elizabeth, filmi amerikan Elizabeth, për ajo mbretëreshë anglisht. Ai filmi Elizabeth vetëm reklama para se të bëhet xhirohesh filmi ka kostuar 60 milion dollar. Ama kur doli, fitoi 500 milion dollar. Normal. Nëse kishim as reklamën, as mundësin, as gjuhën, vendme në diktaturë. Karriera ime në kinostudio ka qenë kjo. Unë 10 vjet isha kryeinxhinier, po isha kryeinxhinier që drejtoja një proces teknologjik të artistik. Nuk ndahet teknika dot nga arti në kinematografisë. Ai bën pjesë të gjitha fushat e teknikës e të gjitha fushat e artit. Po pastaj, pastaj u transferova në sektorin e kinemave, të kisha import eksportin dhe shpëndarjen e filmit në Shqipëri. A, blini filma, transmetoni filma? Blini filmet për këthimin e filmeve të tjera mirë. Si zgjidhni ato filma? Edhe këtu ka një ashtu për censurën. Po pra, se duhet i të zgjidhni me shumë kujdes filma. Ja, shiko tash do t'i jap një rast vetëm. Unë drejtoja sektorin e kinemave edhe më merë në telefon drejtori kinemave të Tiranës. Ka qenë kë e robat është. Edhe më thotë, po mbyllën kinematë, të kishe 7 kinematë i rana. Nuk kemi premjera, thotë. 7 kinematë i rana? 8, po. Kur, në që vite? Deri në dysh, deri sa mbyllë sistemi. Po. Tirana, po. Që ke pasur? 8 kinematë i rana. 8 kinematë. Nëjse, tani ka, përveç, ka unë dhe Milenium i shkoj, që shë vërteta, aty kam parë dy filmat e fërë. Përveç autokinemave të fshatit, kishe dhe 7-10... Pse kishe dhe kinema në fshat? Kishe dhe për fshatit, jo. Më falë, kinema në fshat? Kinema lëvise? Po. Ha? Kinema në fshat kishte në atë kohë? Po, lëvise. A, lëvise, e prasë. Jo, lëvise, pa tjene. Edhe me kafsh, edhe me makinë, po edhe në kra, kur ishin ato aparatë dhe 16 mm, edhe në kra i mirë në kino operatorët. Kur kam ikur nga sektori kinemave, kanë qenë të registruara 450 qendra kinematografike, ko që faqe ishë film. Jo. 450 qendra kinematografike? Janë kinema stabil dhe kinema lëvise. Jo? Kishe dhe kinemat e ushtris, ishin dhe kinemat bashkime profesionale, kishin klubet e bashkime profesionale, e tjera mirat. Edhe, më thaj mua që do mbyllim kinemat, dhe se po për skandal, dhe se s'kemi premier. Unë kisha marë filmin Helene e Trojës edhe Rov Zapata, dy filmet shkëllqyër.
Edhe ishte një rregull që para se të hidheshin premier duhet miratonte dhe ministria e arsim kulturës. Marrë zëvëns ministri, s'ka nevoj, ishte një shkrimtar, s'ka nevoj premier. Edhe i them, hajde një ta shikojmë filmin, se do të hedhëm se s'ka premier. Erdi ej, pam fillimisht filmin Roft Zapata. Tollën pushim, pinte cigare, i thashë, qa mendimi ke? Pff, tha, o tha, ka feje, tha. Qa feje ka i thash? Po tha, ja, tha, a je, tha, trupi Zapatës të këburimi. Ka gjë më simbolike, i thash. Që vije trupi këti revolucionari mi burim, do të thot që do burojnë Zapatët të tjera, i thash. Pak më vonë, i thash, duket kali, është një kali në kodër, që pret Zapatët të tjera, i thash. Ku ka gjë më të mirë se kjo? Nuk më dha përgjigje. Shfaqja filmin e Lene Trojës. Ka kështu tha, ka shumë, si të vashë, jo seks, po erotikës. Se erotika ndaloj? Ha? Erotika ishte ndaluar, puthi e kështu s'kishte. I thashë, unë qarë ka dhe tash? Po i thashë, shiko, ne kemi propagandën të në themi që po u dhe nga sukseset të berë armiku kalen nga brënda. Kalin e Trojës ka ajo në qëndri, thashë. Pasta, jo po flitet për një Helenë, tha. Helena është Sebepi, thash, nuk është Helena, sebe, ajo. Por ne këtë i thash e bëjnë për shkolla, këtë luftën perso-greke, atë që luftën e Trojës, jo, e bëjnë për shkolla. Po jo, tha, po ja, tha, duhet, ka shumë ashtu, tha, orgji, se të shimë kujtua. I thash, shiko, o, aji orgji nuk ka, po nuk justifikohet dhe gjithë filmin, që ose nuk ka atë situatën e fitores. Me gjithë atë, e kemi ndorë gërshërë, i thash, në një gjithë vogël edhe mund të presë. Iku, mi po s'po i, nuk më dha asnjë përgjigje. Më merr prap drejtori i kinemat, po më vjen kinemat. E marr në telefon. Si ta bëjmë shoku filan? Se zgjat i thosë emri. Ishte shkrimtar i njëjtë. Ka gjë, po. Po. Edhe tha, po nisi doni ta. I shpëton dhe vetë. Edhe u mora iniciativën e hota vetë dy filmet. Dhe pa në sukses të jetë zakon. Preve ndonjë gjë? Si? Preve me gërshërë? Absolutisht asgjë. Nuk preve? Absolutisht. Po, ide, kështu. Ashtu si qishi. Po, a prisnit ju atëra në kinema? Prisnit? Unë, shiko, unë këtu ka qenë dhe një fenomen tjetër. Kur erdi drejtor i kinostudios, Baskar Isidi, a i ishe në komitetin qëndëror në dimë si Ramiz Alis, edhe nga vite 60, fillimin e vite 60, filluan të dërgoni në institucionet artistike të bëni drejtus aparatçikët. Edhe erdi drejtor i aty, edhe a i, me që kishe bërë liceum në francesë, shkonte për të kontraktuar filmet për jashtë. Kontraktimin e bëndaj, po shikë si e bëndaj kontraktimin. Mjerte e literaturën, lezonte e frëngjisht, literaturën për mbajtjit e filmeve, edhe shkonte të Ramiz Alia se e kishe patur u dhejkës, e bisedonte me Ramizin. I ta marëm këta, edhe praktikisht a i importante e filmat. Kur vjenë aty më thotë mua, ti e ke sektori, thotë, unë e kam blerë, thotë, po ti thotë edhe që qarkullim, mbaj përgjegjësi vetë, thotë. I thotë, si të mbaj përgjegjësi unë kur ti filmin e ke blerë? Po mirë, i thashtë, do të mbaj përgjegjësi, dakor. Atere mos më ndërhyj, i thashtë. Se aty patëm konflikte me të jam bërë 7 ditë ndedhej me drejtorin, më që karkohë me detyroj. Edhe, ndodhe një fenomen i tijë, përshikoja i film Gjerman, të Republikës Demokratike Gjermani, një vënd të fshetë në Elbë, më kujtojë të shi. Edhe mora një që dinde pak Gjermanisht, kështë e bërë një kurs në Gjermani, edhe mbylla derën se kineasët donin të shikonin film të hapnin në horizontin. Nuk ishin tjetë të tjera burime për të pregatitur si aktor. Kështu që vinin ata të dera dhe të hynin, mi për mua më ndërhynin se unë do dhe shikoja për qëllim tjetër, që qarë ka në një që mund të shkel në dras kalbët. Edhe kështë në vilu dherë me qelis, trokit dherë. Kusë është? Jam Vaska, tha, dritori i kinosur. I thash, jam i zënë. A ju që ditë, si të duan dritori, jam i thash, dherë sa ma kanë kërpuar mua këtë punë, i thash, do përgjigjen dherë në punë. Erdi, ajo, nëna kuraj, një, e ke parasysh kush është. E Sartrit, jo. Erdi kjo Belami, unë e këshin e gjithë nga qërkullimi, unë e hodha në qërkullim. Pasaj ma hoqin pra pas dy ditëve nga qërkullimi. Edhe organizova një takim me rinin e shkollave. Kam qenë në inisiativ, e kam shpëtuar për qime, kam shpëtuar, dhe më dhe nësepse. Edhe, mora, edhe undan më dysh, sekretarët e rinis dhe qëndrave të punës, ishin që filmit Mosidesh, Belamiu. Dërsa sekretarët e rinis i shkollave të ishin të hidhesh. Edhe unë e hodha filmin. Më thëret drejtorit të posytot, i tha shiko, a është botuar romanin në Shqipëri, të është botuar. Dërsa është botuar romanin edhe filmit. Në fund të fundit a i tha shumë ka
një qëllim në fund, ka një përfundim të tillë. Jeta, me të fjalët jetë të Johana në fund, ajo ka mbetur në mend. Përndaj, mirë po ma hoqen pas dy javëve të prapë. Kur kam marrë sektorin e kinemave, ishte ajo koha që ne undam me rusët. Po, kishin kaluar, edhe ishin ja 480 filma rusë që ishin hequr nga qarkullimi. Vajta unë i thash, pse t'i heqim nga qarkullimi? Qarë do na të bëjnë ne kompozitori Glinga i thash, ishë kompozitori njojtur, o Ramani Novi i thash. Apo novelet e Qehovit, apo të këti, të që janë ekranizuar. Po, nuk u hoqën, ka përshtypjen më pas. Unë i kam lezuar vonë Qehovin, që i bje nuk është hequr nga qarkullimi. Ne i kemi qarkullim këto i thash. Edhe mora, gjatë kohë që kam qëndruar në këtë sektor, në kinemi fikimit, nga 485 filma rusë, unë më mbetëm pa e hedhur në qarkullim vetëm 10 filma. I hodhët gjithë. Dëgjo, cili ishë filmi që është përqyër më shumë në kohën që ti ishe? Kë film përqenin më shumë shqiptarët? Jo, në përgjistit, cili që filmi i huaj që përqenin më shumë? Që unë bushën kinema? Të përmënda Rov Zapata. Rov Zapata, ka që ne përqyër? Êshtë një film i shkëllqyër, Rov Zapata. Po marë filmat rusë, se i bojkotoj përndimi, se përndimi thot që ka qenë përdhje hekurt edhe ati ka patur qenë sur, edhe nuk mirë një filma rusë. Po kur u qfaqë, shtektojnë krilat, bërë jehonë ndërkomtari, shtektojnë krilat. E këti Kaladazovi, si që vëtaj, regjizori. Edhe kër janë shfaqër filmat e Qukrajt, kjo Balade Ushtarit, nuk tim nuk e ke parë besoj, se ka qenë ere, Balade Ushtarit, kjo është një tjetër që arrestohet një nga bashkëpunëtorët me këta qitonë për krasin e carit, edhe ndodh një revolt edhe përfundoj në një ishull, e kishtë edhe në vrejtë një vajzë partizane. Dhe kjo gjatë kohës që jeton me të dashurohet me të, a i ama kishtë e mandë që të shkonte të këta qitonë repartët e tia. Edhe afrohet në brek të ishullit një anje që ishe me ata. Edhe kuj del, futet dhe det, edhe të rretë, dhe me thërë, hajtë një më mirë nëse jam i kështu i dërnuar. Ajo e vretë dhe pasaj e merë për qafe. E vretë se kryen një detyrë, pasaj e merë për qafe. Balat dhe ushtarit, ishe dehozit. Qfar filma kemi pasu që normal që do bëjë? Po, pra, po. Ajo e donte, po e vërët se kreu një detyrë, se ishe ngarkuar që të ashtu të... Normal. Të gjitha këto filma i shërbenin një ideologjisë komuniste, dhe detyrimet që kishe ti ndaj atë dheut komunistë. Kjo filmi rusë depërtoj në kinematografin botërore, fillimisht me filmin shtektoj krilat, ishe një film i përkryer në interpretim, në modernizm, të mënyrën e gjirimeve të tjera. Po për Greta Garbo, pse keni shkruar? Pse për Greta Garbo? Me Greta Garbo nën kam bërë dhe një libër tjetër. Se nuk shfaqeshin filmat të Greta Garbo, sa tërë, apo shfaqeshin? Jo, filmet që kanë ardhë në Shqipëri. Po, shfaqeshin? Jehona Greta Garbo në përmjet shtypi në Shqipëri. Po, Greta Garbo ka qenë aktoria me madhe e shekullit kaluar. Që që ditërish nuk ka është një qmimi Oscar. Ajo e ka filluar karierën e saj në këshu si modele. Jo, duhet të dip ku e njohët ju Greta Garbo në kohën e komunizmit, apo më pas? Ja, se ku e njohëta. Unë në isha fshatar, s'kisha par film. Shkoj në Vlorë, në shkollën të rektare. S'kisha par asë një film, asë nuk e dhja që ishte kinemografia. Më merë një shoku babajt për dorë e më fut në i pasisheri. Si histori interesante. Edhe më blenë një qokolatë. Iku e i, e hapë qokolatën, atërë ishe zakon që fotët e aktorve të më dhej futeshin për qokolata për të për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 p
u tregoj shokujt mi. Ata më rrethuan se ata ishin qytetar, kishin par filma, e dini se. Edhe më jep mua unë të jap tre film, tre fotografi Charlie Chaplin i filan filan. E un fillova të krenohesh se tash kisha një pasuri të madh. Pas kohësh, një shoku im kishte parë filmin një nga filmat e kësaj më të mëdhej, është kjo mbretëresha Kristin. Jo, mbretëresha Kristin. E kishte parë në Fier. Un tash nga kjo Jehona që kishte Greta Garbo në kinematografi dhe nga një bisedë që kishte dëgjuar baban në shtëpinë tonë, se ai i pe mësim në shkollë, po kishte influencë, mblidhte fshatarë dhe u tregonte për historira të ndryshme.
në një moment unë me vëllain tim të vegjël, duke shëtitur, duke shpur në i goduje, po edhe unë, dhe gjova një që më duke legjendë, si prallë. Edhe ula në karike, po dhe gjoja baban që u fliste atyre. Qarë u thoshte? U fliste për vëndet skandinave, për vikingët, për vikingët. U folin veçanti për një rrit, atyre që në Suedita, ka 300 vjetë që fenomeni vjedhjes nuk ekziston më, tha. Po pse? Mreti Suedesra ka gjetur, ka nëzori një ligjë, ta që a i që vjetë, tha, i prit e shkrau. Ishe një ligjë makabër, në fakt. Por ajo u fut në kulturën e popullës, sepse ajo me kratë prerë të ndiqe gjithë jetën, që ky ka vjetur dikur, dhe më thënë. Edhe u fut në këtë zakonin. Edhe kjo mua ma shtoj një dashuri për vëndet skandinave. E dyta, e treta, kur vajta në Prag, pash një film suedes, isha student, kërceu vetëm njerë, ishe një histori dashurie, po kritikon të klerin, krajnor dhe këto krerët atje. Edhe kjo në qendër të këti filmi ishe dashuria njerëzore mbi të gjitha. Edhe kjo më shtoi atë dashurin për Suedin. Ke vajtur në vendet skandinave? Ke vajtur në Suedin ndonjëherë? Kam vajtur në Danimark, kam vajtur në Malmö të Suedisë, aty në fund, po jo lart. Jo. Kështu që nga biseda e babait po, në fshat ti shkove. Jo, pash, nga Greta Garbo ti shkove pastaj. Pashë një kronikë atëre bësh kampionati botëror i hokejit në akull në Suedi. Edhe aty janë vende skandinave, janë vende të ftohta, ishte dimër. Shikoj për jashtë një fushë e tërë muluar me bicikleta. Të gjitha bicikletat kishin çanta të sipër, si prek të njerëj çantat e tyre. Jo. Kjo më është një dashuri për vendet skandinave. Kulmi tjetër pastaj që e kam përshkruar në njërë nga këto librat, nuk e di ku e kam. Gjën. Unë mora vesh që në Danimark ishe gjiruar një film që kishe lidhje me Ilirin. Në vitin 1923, e kam marrë filmin, e kam në shtëpi. Vërtet? Po. Në 23-shën? Në 23-shën. Edhe e ka gjiruar një nga regjizorët më të mëdhej të Evropës, që është danes, por e ka kryer veteranin e tij në Francë, kryesisht. Karl Theodor Dreyer. Gjeta në shtypin, se kam bërë shumë kërkimin në shtypin botëror, për çfarë janë bërë për Shqipërinë. Kam bajtu në disa vënde, kam dhe një liber, e them të kjo, në gjurëm të filmeve për Shqipërinë. Sa bukur të shopa? Po, kjo është më te për kujtimi. Pa. Këtu ke pastaj për këtu, nese, të alem këtë. Edhe vete të kë nuk isha mundësi, se ishë ndëruar sistemi, nuk isha mundësi të vijan në Danimarkë, për të parë këtë film, sepse mora vesh që ekziston të si film. Dhe më ju drejtova shargje d'aferit të Danimarkës këtu në Shqipëri. A i ishe një njeri pasionuar pas kinematografisë. Edhe u bëra mikë me të. A i më ndikni. Po ndjek edhe në libër, një princeshe i Ilirisë në qendër të një filmi danes. Nuk është që përfaqëson të gjithën, po nëse ka të tjetër, është okay. Libër të tjetër, me gjitha dhe. A i u bë mikë me mua dhe pinin dhe kafe bashkë, i që i pasionuar dhe pas artit, përgjithsisht. Mirë po atere nuk dilja do të këtë vijet Amire këtë film, se do pagoja 10.000 dolarë vetëm për vizën. Unë s'kisha mundësi, shteti nuk më ndimoj, ju drejtova arkivit filmit, ju drejtova arkivit shtetit, nuk po më ndimonin. 10.000 dolarë? Nuk kisha mundësi, 10.000 për vizat, po se nuk kisha vizat atere, si ishim në Evropë. Vet pagoje 10.000 dolarë këtë gjeje një vizë për shkuar në... A i më tha, do të ndimoj unë. Dhe jo vetëm që më ndimoj, por u lidh direkt në institutin danes të filmit, më caktoj edhe ditën e takimit, kush do më prisë edhe orën e takimit. Jo? I thash, shikoj thash, unë do vetë në Danimarki thash, po unë jam i moshuar, jo? Do marrë libra me vete, nuk i ngredoti thash, duhet marrë në njëri thash që të më ndimoj, të më thimë vetëm fare. Po i thashë, më kanë thënë për njerin që unë nuk e njoh fare, i thashë. Po a i do të vi, sepse do të shikoj se s'ka da në njëri e shtetit. Shikoj të besoj ty, dhe. Do të japun vizë, dhe i dha vizë 3 mujore dhe ati që unë asu nuk e njifja. A i ngeri andeja, po erdi pastaj? Po, a i erdi në fakt, kështuje, se kishe, a i këndroj në Itali të sako, se kishe të birin. Okej, atëre, në qëpë se ne... E mora filmin. E mora më pritën atje dhe e gjeta filmin edhe e mora. Na ishe një herë quhet filmi, ishë prallë, në fakt. Është mbështet, këj film është mbështetur në dy njarje. Njarje parë është e njëta tem është trajtuar, e ka trajtuar teatri danes, që në vitin 1883.
na ishte një herë që flet për princeshën e Ilirisë. Ky e ka marrë dhe e ka xhiruar në film të Kaltodor Drejer. Dhe subjekti praktikisht është i ajo historie Hans Christian Andersenit, në prallat. Ka diçka dhe nga Shakespeare, ka bërë Shakespeare. Por ama skena është në Iliri. Po. Skena është në Iliri. Tani, po. Në qoftë ne do vazhdojmë të flasim. Dhe fillon, në ishte një herë një vend që quhej Ilirin, më ata ndetërave të tjera, kishte një vajzë që adhurohesh nga shumë, po ajo i bojkotonte ata pretendentët e tyre. Princesha Ilire. Po, Princesha Ilire. Edhe e mora këtë filmin. Ky filmi ku është tani? Mund ta gjejmë për shembull këtë filmin? Si? Ku mund të gjendet ky film tani? Është në kinostudio? E keni ju? E kam unë në shtëpi. Nuk e dhash arkivit filmin se nuk më subvencionoi. Po. Nuk e dhash. E thash, kaj, unë çfarë kërkoja? Unë nuk kërkoja para. Unë kërkoja vetëm të shpenzonte udhëtimet asgjë tjetër. Po. Dhe e morët, filmin ju e morët, për nuk e dhatë njeriu. Dhe ai që erdhi me mua, çfarë bëri? Unë nuk e kërkova lek, atëherë kërkoni lek. Po. Unë i thash, atë ku ha ti do ha edhe unë. Biletën do i paguash ti të avionit edhe të hotelit. Edhe kaq, nuk mora asnjë lek. E bët vetëm që të merrni të filmin për Shqipëri. Bileun këtë punën kërkimore kam një peripeci të madhe tjetër. Sepse s'kisha mundësi të vija. Unë doja të vazhdoja kërkimet në për arkivat e botës, në veçanti për Aleksander Mojsiun, se ka xhiruar, është interpretuar në 18 filma. Edhe nuk kisha mundësi, as lek nuk kisha, edhe vizë nuk kisha. Ju drejtova Aleksander Meksi, ishte kryeministër. Aleksandri, ai më njifte e mora vesh më vonë, po unë nuk e njifja, vetëm si kryeministër. I thash, ju lutem shumë, më krijoni mundësit, më jepni një pasaport që të kemë mundësit të lëviz. A, që atë meri për kulturën në Shqipëri, qarë vujtje. Në fakt. Dhe pra nda jemi këtu ku jemi, sepse nuk japim para për kulturën. Po, jenë. Në fakt, a i ma kishe akorduar që të më nëzirë një pasaport shërbimi. Më merë një ndimë si ti në telefone dhe më thotë që është akorduar, do të japë, më thotë, atë pasaportën. Pritëm s'ka, pritë s'ka, gjithë një mësorolasin. Më thotë një i kryeministrisë. Ajo pasaporta jote të deri tash të të shqitur një 5-6 herë, të me emrin tënë, të të janë kanë futu njërës tjerë. Të me të rrasë edhe së më dhamë. Gjithë të jetë ke, sa do që të rrim në sot, nuk nga del koha ta të regojmë. Do më thua vetëm që të kanë ngelur pengë që se ke bërë akoma dhe do e bësh në vitet që vinë, se ti e mirë me shëndet edhe me sa shodë do vazhdo shgjati. Jonë, unë tash kam dy libra në botim, është vëllimi i parë i asaj që hapet i kësaj të madhës. Se vëllimi i parë ka një peripeci të madhe. Është bojkotuar në kohën e Ramiz Alis. Po, dhe po vazhdo tani. Dhe ky është tani, këtu ke vëllimin e dytë to ena. Tani ke në botim ke të parin. Vetëm sa foto të bukura, ka foto një tjetër libër. Shiko që është gjithë kinemaj, kjo është libër shumë i mirë. Gjithë kinemaja, çdo gjë që do të dish për kineman shqiptare është këtu. Por në vend të flasim për këto, ne flasim ti ndalojmë apo jo. Dhe këtu janë filmat e mëvonshëm, do të thonë, po ti i ke të gjitha. Kjo është sa bukur, të gjithë të rinja, Kadri Roshi, Çaushi, kam edhe një Nëritan Liçaj, Gjergj Gjuvani, wow, të gjithë. Kjo është qasë të pune, kjo du tjetë bulku. O, sa gjërat bukura, sa gjërat bukura, sa gjërat bukura. Kjo është për filmin tonë. Dhe filmat e më vonshëm, i ke marrë të gjithë, këtu janë të gjithë, filmat e më vonshëm, filmat të rinj. Kinematografia shqiptare është një pjesë e rëndësishme e identitetit tonë. Dhe ju jeni një kërkus thesari, përveç se një njeri që është, e ka jetën film. Jeta ju e gjitha është një film. Po, me çdo nuk keni pas kohë për jetën tuaj, jeni marrë pas taj jetën të tjerëve. Unë shumicën dërmoj, se të librave të i kam bërë, basi kam dalë në pension. Para pensionit kam bërë vetëm 3 libra. Basi kam dalë në pension, i kam bërë të gjitha këto libra. Jam pasionuar pas saj edhe është kjo arsye, mbroj dashurin time. Tani po botoni, jeni vetëm proces botimi, apo dhe po shkruani? Do botoj vëllimi pari i kësaj, filmi artistik shqiptar, nga 57 deri në 84, është botuar në vitin 87, por është bojkotuar dhe është kritikuar. Okej, kora tjera. Nga Mizalia i hoqin aktorët Edi Ruarasin, i hoqin sa filma, i hoqin festivalet e tjera, e shisha shpërën për edhe anglisht, anglisht e morën punëtorët e mbështidin letrat, unë të ashti këte e kam bërë dhe anglisht, i kam futu dhe festivalet e filmë. Anglisht e ke bërë vetë? Edhe anglisht e ke bërë vetë?
Më ka premtuar kjo televizioni MSN, nuk e di tash. Aha, që do ta bëj. Edhe kam dhe librin tjetër, është si thuash prehistoria e kinemas. Se unë e quaj. Kam një pyetje tjetër, përveç sa për librat, për jetën tuaj, si mbaheni kaq mirë ju? Si jetuat kaq gjatë dhe kaq mirë? Me mendjen në vend, me trupin fizikisht mirë? Si, si e keni bërë, që a keni bërë, qëfar sekreti keni? Një 93 vjeçar që punon e shkruan si djali i ri. Edhe mua më tha kur më tha sot, që po vjen tha se kam takim, tha mbas teje, kështu që hajde shpejt. Kjo libri dytë është vit pas viti, që nga 1897 deri në 45, para çlirimit. Se unë kinemografin nuk e quaj kur lindi kinemaja në 45. Filmi parë është shfaqur në 1897, dhe me thënë 2 vjetë, mbas lindjes së kinemas, që është një fenomen i gjakut. Edhe aty kam trajtuar. Cili është filmi i parë juni? Jo, nuk janë filma artistik, vetë janë kronika. Po kanë qenë një çift italianë që kanë ardhur këtu edhe kanë shfaqur filma që nga Durrësi e Elbasanit deri në manastir. Pastaj janë këta Koli Dromenua në Shkodër, e me radhë, domethënë, të tjerët. Janë të parët kineastë e Ballkanit që unë i kam në këtë librin, shkiptarët në kinematografin botërore. Kineast e parë, shqiptar, mbas Lumierëve në Ballkan, janë vëllezërit Manaqi, që unë kam bërë një studim të veçantë. Vetëm për këta të dy, për të gjetur origjinën e tyre, unë kam punuar 5 vjetë. U lidha me shumë studiosë evropian, me literaturën e kohës, me shtypin Jugoslavë e tjere, me radhë, deri sa gjeta komplet të dhënat e tyre që këta janë shqiptarë. Edhe kjo ka një histori të sajën, se nuk e shumë dëmë dhenë. Pra, këta kanë qenë të parët, kanë gjiruar filmin e tyre që quhet Tjerset, që në qendër të filmit është gjyshje e tyre dhe gratë e fshatit të kësaj Avdelis. Avdelia është fshati ku kanë lindur këta, është tokat që sot i ka Greqia, janë toka shqiptare. Në atë midis Grebenes, Konicës dhe kësaj është një fshat që quhet Avdelia, që e kanë djegur grekët dikur. Kështu që këta janë të parët që kanë gjiruar, që në 1905. U lidhën me kineas angles, me të Charles Ryber Nobel, që unë e kam përmëndur këtu, në një nga do librat, që e erdi. A i ka filluar të gjiroj në Shqipëri, që në 1903, e shoqëria Nobel, ka ardhur këtu, ka gjiruar në njare kërësisht në manastir, por edhe në malësit e Shqipërisë. Në vitin 1989, më falë, filmi i parë që është gjiruar, që ka në historinë e saj, kjo shoqëria italiane Unitas. Ajo, filmi i parë i saj, quhet Albania Ribele. Albania Ribele. Që ka në sfond në luftrat balkanike. Është dokumentar, po me dokumentar artistik, shkurt, gjithnjë. Vilem për këtë film, unë vajta dhe entuziasmuar, ju drejtova studiuset italiane, drejtoreshës të institutit kësaj Torinos, Maria Adriano Prollo, historiane. Kështë bërë një libra jo për historinë e filmit Pazë, italian Pazë, dhe kështë e përmëndat. Edhe unë vajte e entuziasmuar që do gjeja i pasurit madhe. I thash, dua këtë film të shikoj. Më shikoj me abim, tha, e, zotë ti, tha, ta kisha, tha. Pse i thash? Shiko, tha, nga krimet e fashizmit, tha, është dhe ky, tha. Hierarkët fashist, tha, atëre filmi ka qenë me bas të djekshme. Ishe këta bërmurin e rëgjëndit. E mirë në ishkrini në filmat dhe u mirë në bërmurin e rëgjëndit. Plus lufta ta që janë shpëndarta nuk djetë se ko, unë e ka marta nga shtypi i kohës. Unë doja zbuloja të malë. Gjeta zbulova Aleksandr Mojsiun në Koblenz, në Gjermanis. Filmi i ruajtur. Filmi në Aleksandr Mojsiun. Filmi i parë i ruajtur. E kam këtu, në këtë. Në këtë. Filmi i parë i Aleksandr Mojsiut, Dashvar Selos, Fati i Zi, është një komediarti, që i bënd të jehon në gjithë shtypi evropian atëre. Se Aleksandr Mojsiu ishte aktor i njojtur i teatrit, por a i ka interpretuar në 18 filma. Ka patu dhe studion Mojsi Film. Ka pa studion e ti? Po, këj Fati i Zi, unë në entuziasmuar se e pash vetë, se vajta në Koblenze dhe e pash tavolin të gjithë filmi. I ruajtur dheri në fundë. Është një gjë fantastike, mere me mëndë në vitin 1912 një film i Aleksandr Mojsiut. Filmi i parë gjerman në jasaj periode, njëtës periode, është
studenti i Pragës, jo? Në të njëjtin kohë është zhvilluar dhe kjo komedia e artit ku interpreton Mojsiu dhe Johana Tervil që më vonë u bë bashkëshorti e tij në vitin 19, jo. Edhe e kam trajtuar këtë film ashtu, edhe unë doja të gjeja filmat e tjerë të Mojsiut, prandaj kërkoja vizën, të mirje pasaport, të i kërkoja në për Evropë. Ideja pak a shumë se ku ishin. Nuk mi dhanë këto, nuk mi dhanë mundësit e kam e ndërpreva. Ta shi përveç të tëre dy libreve të kam dhe një kujtime. Unë kam vajtu disa herë në Gjermani, edhe kur ishte Republika Demokratike Gjermani, edhe Republika edhe Federale, edhe Bashkimi Gjermanisë. Edhe kam bërë një libër që e quaj Berlin Alexanderplatz. E kam prej kosh gati, po nuk e botoj pun parash. Nuk ka një probleme. Kur erda nga Berlin, se kam qenë në Berlin në vitin 58 si kryinxhinier, më kishe thirur kryinxhinier i filmi dokumentar të Republikës Demokratike Gjermanisë. Ati unë njojta për herën e parë me televizionin. Kur erda këtu i pasionuar për të krijuar diçka për vendin tim, bëra një studim për ngritjen e televizionit shqiptar në 59-ën. Ja dërgova Liri Belishova, sekretare Komitetit Qendror. Liri Belishova urdhëroi Fatos Nanon, këtë Thanas Nanon, ishte drejtori drejtori i shtypit ai propagandës që ishte atyre, e më ka thirrur mua, është ekziston ky dokument në arkivin e shtetit, studimi që kam bërë unë. Pra herën e parë, studimi për krijimin e televizionit shqiptar. Edhe na thiri mua Petro Kitën, ka qenë drejtori radios në atë kohë, Lili Qelin ka qenë e kësaj redaktoris të artit më duket, edhe një inxhinier që ka qenë atyre, një Emil Plumbi. Edhe tha me porosit e kësaj, tha, është dërguar kjo letër, tha, çfarë të bëjmë? Unë kisha bërë propozimin që do bësh një konferencë e drejtorëve të vendeve të radiodifuzioneve të vendeve të socialiste në Tiranë. Ta shfrytëzojmë këtë rast, sa të kërkojmë ndihmë atyre për të ngritur një stacion televiziv. Kur u ngrit televizioni shqiptar pastaj? Si? Kur u ngrit TVSH-ja? Radio Televizion Shqiptar. Në 61-shin kjo u miratua sepse studion lëvizje po e bën gjermanët, studion brenda e subvencionuan çekët. Edhe aty ka folur për herën e parë Soli Beli, kasira do Tiranës në rrugën e Elbasanit. Ky studim është imi, e ka përmëndur dhe ky në një libër që ka bërë. Zotë Hoxha, të falenderoj shumë që më zgjodhe për të treguar gjithë historinë e jetës, po do më thuash në fund, si jetoni ju kaq mirë me shëndet fizike dhe mendor? Qa bëni, qa keni bërë një jetë? Unë jetoj nga anë ekonomike, jetoj me një pension minimal. Sa? Së më kanë dhenë, asë pension të veçantë, nuk kam asë një titull me përjashim të Vlorës, në më ka shpallur qytetar nderi i qarku të Vlorës, edhe disa institucione ndërkomtare që kam qime. Me gjithë është bërë disa e propozimi presidentit për të marë titullin nderi i kombit, se kam vimtari në disa fusha, jo vetëm në një fush, si inxinjer, si studius, si botus, si arkivis, e tjere e tjera mirade, janë disa shu. E ke aty në atë. Pensioni juaj sa është pensioni? Pensioni im është 200.000 lek, marrë dhe për luftën një 20.000 lek, kaq. Edhe propozimi për mua, unë nuk kam bërë asë një kërkim, nuk kam qenë i prirur për tituj, për grada, për këso. Kam shikuar punën të shkruj. Edhe është e qudiqme që unë nuk kam asë një titull shkencor. Nuk i kam preferuar, kam preferuar të bëj. Këto ngelen, kjo ngelet bibliotekë. A i titulli që kënë sot, i kënë sot, mbaroj, harrojt, nuk ka gjë. Me gjitha të më thonë njërëzit, si ishte mundur, thonë. Më tha, Ylli Pepua, ishte kryetari akademisë. Po tha, ne nuk duhet kemi këtu, tha, me gjithë krimitari që këti, tha, ne s'kemi botime ka isa tita. I thash, nuk kam ardhur të shkarkoj juve, i thash. Unë duhet të mdimonit, botoj një libër, i thash. Nuk ma dhe nësë një titull. Propozimi ishte bërë nga 7 institucione të kulturës dhe të artit, qendra kombëtare kinografisë, Akademia Marubi, Arkivi Shqiptarë të Filmit, e tjera, me dy rekomandime të Margarita Gjeta. O si apo një, kush ju mban juve? Kush ju ndimon financiarisht? Unë tash jetoj vetëm fare. Vetëm jeton? Jetoj se më ka vdekur groja, ka 4 vjetë, pata një bashkjetes një 3-4 vjetë, me një që nuk duha t'i thejmë emrin. Ska që? Se nuk duha, se është personalitet të fushën e saj. Jo, jo, ska që? Pata një bashkjetes një 4 vjetë me të. Tash jetoj vetëm për një viti. Jeton vetëm për një viti? Vetëm për një. Ka marrë një grua që më shërben një dy herë në javë. Si a bënë financiarisht? Ja pasaj një pjesë të pensionit. Nuk më merë shumë. Êshtë grua e mirë shumë, po nuk është e nivellit. Mua më duhet një njeri që të ketë nivellin tim, që të komunikojme të këtë. Këtë se marë dotë, sepse të ashtë duan para.
unë para nuk kam t'i paguaj. Do dëshiroja të kisha një intelektuale, ta kisha si shoqe, të mos të haj, të pi, të mos shpenzoj asgjë, edhe ti shërbehet bile, edhe të bashkëpunojmë. Po, a ke kërkuar, a ke kërkuar, ti mund t'i thuash që ke dëshirë të bashkëjetosh me dikëtë, se bashkëjetesa është edhe bisedë e gjatë për të folur për jetën, me njëri që është vetëm. Po, nëse, vetëm, unë kam tre vajza në fakt, njëra është në Amerikë, njëra në Gjermani, njëra në Itali. Kam patur green cardin e Amerikës 10 vjetë, unë në lash. Nuk duroj e do të në Amerikë. Vajzave i the, vazhdo një jetën, sepse ti je në jetën tënde, në Tiranë. Jo, ato më thonë, po unë nuk rritë do të ndej. Ato thonë hajde? Ha? Ato thonë hajde ndej? Jo, Amerikës, unë e lash green cardin e Amerikës, se unë nuk jetoj do të atje. Se unë duhet jem në kontakt me njërzit, duhet shkruaj, duhet përnoj, duhet të shu. No, atje jam i internuar, nuk kam, do bëj një jetë parazite. Unë këtë jetën parazite nuk e duroj do të. Unë të ashti, se para një viti kam pësuar një kriz, një paraliz të trupit, gjysmë në trupit, e mora vetën shumë shpejt, edhe nuk ashtu, po pse? Sepse unë lëvis, jeta ime është gjithë lëvizje. Unë, sot që jam në këtë gjendje që kam pësuar këtë kriz, unë bëjt 7-8.000 hapa në ditë. 8.000 hapa në ditë? 7-800 hapa, 7-8.000 hapa në ditë. Nga shkon? Nga bloku ku shkon? Jo, deri te liçeni, këmë e tjera rrët e përqarë, nga njëre dhe aty kam një oborë, ja 30 metra, i plotsoj dhe atje. Lëvizja të kam bajtur gjallë. Edhe kur isha në kino studio, të gjithë shkonin me autobus në kino studio, unë shkojnë me bicikletë, dimër verë. Nuk e, dhe me thënë, unë kam këtë parimin që gjdo pjesë e organizmi duhet jetë në lëvizje, ndryshe atrofizohet. Trurin e kam bajtu komplet në lëvizje. Paralizova gjithë e kam goditje në tru. Memorien e kam të freskët si kur të shkruaj sot. Ta shi kam problem me sytë në qikë. Po bëj, më kanë bërë një gjilëpër, për shumë që të aktivizuar ato arterjet që furnizohet me gjak syrin. Po përgjësisht të asaj nuk kam në një tjetër. Kam këta vetëmin që kjo vetëmija më hatë, të më drejten. Nuk e duroj do të këta vetëmin. Se po të vetë e vajzat, atje vetëmija është prapë. O të janë në punë, gjithësësi, vetëmija është dhe atje. Gjë më të keqe, do me thënë, në gjithë jetën tënde, këdo që e më të keqe? Ideologjin, komunizmin, fashizmin, censurën apo vetëmin? Si? Cila ishte gjëja më e keqe që ke parë në gjithë jetën tënde? Fashizmi, komunizmi, censura, diktatura, apo vetëmia? Shiko, unë të ashtë i thebë që vetëmia që nga sëmundja me madhe njëriut. Vetëmia dhe pesimizmi janë sëmundjet më të rëndët të njëriut. Këtë dyja, bile kur marëm vajzat në telefon, u themë qesh i herës këtë gjallërojsh. Dhe me të ne mbaj vetën me shpresë. Ndësan përsaj përket sistemet, djetë kjo sistemet diktatoriale, kanë qenë diktatoriale. Edhe që nga Franca e Frankos, Emirat, Hitleri... Po si vetëmija nuk paska. Dhe një gjë në fund. Edhe sistemin e kaluar, bretit zokë, unë ditë bëjt lërësimet, edhe anët negative dhe anët pozitive të tijë. Jo, tani në fund duhet pësë për diçka tjetër. Ju besoj, mendoni për banesën e fundit, apo nuk mendoni? Për kë? Për vdekjen, mendoni apo jo? Për vdekjen? Po. Shiko, unë për vdekjen mendoj që të visa më vonë, jo si vdekje, se ajo do vijë, po unë kam akoma projekte të tjera. Nuk mbaroj dot me projektet. Thash, kam këto tre libra të shi, edhe kam dhe të tjera projekte, po nuk është dot, sepse nuk kam mundësi. Qoftë nga ana financiare, qoftë nga... Dhe me thënë, unë gjithë jetën time e kanë konceptuar punë, pandër prerje, aktivitet, mendor, fizik, të gjitha. Kështu që ju nuk mendoni për vdekjen, po ajo do vi për të gjithë, për gjithë do vi një ditë, shërën si ka. Ajo është një fatkejsi e mendo për vdekjen në njëri, që është ajo kënga, që është ajo. Ajo nuk e se që bënë. Kur ajo të vido, dojë të shkoje afer babaj tëndë, apo të gruaja jo të? Kur ajo të vi një ditë, dojë të ishe afer babaj tëndë, apo afer gruas tëndë? Nuk kam dëshirat, bile unë nuk kam thënë në fëmijëve të mi, jem e mirë do jetë që të më dini. Sepse nuk kanë kohë njerëzit ashtë vinë vorezat. Njerëzit, jo vetëm kaqë, po dhe vorezat, sot janë ati është bërë një fushë e madhe, dy fushë që janë Tiranë, nesër ato do prishen, si që prishen të këvarë i bamit, e do mbetin vetëm kockat. E kush do veja ati, përse duhet, simbolisht aji. Dërsa ndryshe është, ose këj me kështu,
me kate, si që shkuj që duhet të bëjnë tokë, po kryesorja më mirë është djegja. Se djegja kemi një shishet vogle, mban se kujtimi vë një etiket aty dhe e kujton gjithmonë. Se nuk ka njëri sot. Edhe unë vetë, nuk vete shumë të këvarezat e tafër me të mi. Ishtë ndryshe jeta sot. Edhe kjo do të vitë duke avancuar. Pa mërësi se respekti është. Shiko, respekti, unë kam dhe një shpreje tjetër. Njeri u që nuk le gjurmë në jetë është si kur s'ka egzistuar. Duhet le gjurmë në jetë. Gjurmët janë pa interes. Unë kam bërë gjithë këto vepra për kineaset i kam gritu në piedestal, nuk kam pranuar një herë të vetë me një kafe për i tyre. Asë një herë. Bile shumica e këture libra, vetë janë dhe gratis. Se, mua si ma gjeta numërin e telefonit që më more? Unë kush më dha? Pluton Vasi më duket. Pluton Vasi. Po unë të, në fakt e di pse u interesohem të për ty. Sa? Se unë kam humbur lidhjet me Emil Misliun edhe nuk kisha numërin e telefonit. Edhe do më kërkoj numërin e Emilit mua. Me që pas ty atje thash mas i më jep numërin e Emil Misliun. Dhe pastaj thet, me qënë se do me apësh numërin të dalë dhe unë të flas. Jo, e, unë kam jetë shumë komplekse. Shumë komplekse. Ke një jetë komplekse si që është Shqipëria komplekse. Po kjo është gabimi i librave dhe i kinemason, që nuk e tregojmë gjërat të kompleksitetin e vetë. Por duam të pshejmë, apo duam zbukurojmë, apo duam të... E bëjmë për para shumicën e kohës. Filma për para, filma për jashtë, filma për famë, dhe nga trojmë një gjë, e vetë me gjithë e cënë është e vërteta jote. Po se theja ashtu si që ndjenë, asë njerës do eci. Prandaj, bëj një papra ktheu dhe ktheu për sëri për të bërë nga e para të që kemi bërë gabim. Falenderoj shumë, të falenderoj shumë për këti intervjist që ndam bashkë, knesi. Ju falenderoj unë ju për kohën që humbët me mua. Nuk humba fare ko, për kundra, zi kjo do të shikoni që dhe ata që do në ndjekin. Kunde, më fale, e kem bjullur? Jo, tani nuk e kam bjullur, do të mbyllim bashkë. Jo, se kam bjullur, do e mbyllim bashkë, duke falenderuar ata që në ndjekin. Do t'i thuash në një gjë këtyre njerëzve që po të ndjekin? Këtu, janë ata. Njerëzve duhet që thënë vetëm që punoni, mos mendoni për vdekjen. Vdekje ka ardhur për gjithë. Punoni që të lini gjurmë në jetë, që të jeni nderi i familjes, i shoqërisë ku jetoni. Vetëm kjo ka rëndësi. Faleminderit. Dhe çdo, duhet keni parasysh që çdo pjesë e organizmit duhet jetë në aktivitet. Ndryshe atrofizohet. Prandaj, jeni në aktivitet, mos ju në nështroni asaj rehatis të të mershme në kërvatë, apo në vetëm duke lëtur sha në klub. Qau, qau, lëvis! Isha me Zotin Abaz Hoxha, një intervjist e gjatë, faleminderit shumë, knajse. Subscribe Rudina Gjunga, dritare televizion, edhe do të të shtoheshim si komunitet. Si komunitet njerëzish që nuk paregjukojnë, por informojnë, mësojnë, ndajnë historit me njëri tjetrin. Ne kemi kaq shumë histori, duhet vetëm besimi gjithë sesilit për të ndarë historinë e vetë, sepse sesilit me ndonë që e ka të tijën, e ka personale, ose e ka unike, ose e ka zakonshme dhe nuk ka çfarë thotë. Jo, ti ke një histori unike, ndajmë me mua, ndajmë me mua në Shqipë, në dritare televizion, pase të subscribe, bo presiona, komento, shkruaj, tregoj historinë tënde, kontribo, që ne të bëhemi shumë, se jemi shumë të mirë. Faleminderit.